nuk kanë mbaruar zgjedhjet në Bashkinë e Tiranës, ashtu siç parashikoi në mënyrë unanime. Këshilltarët i dhanë mbështetjen për një mandat të dytë si kryetari i qarkut Aldrin Dalipit, ndërsa zëvendës kryetare u zgjodh Nertil Andreu, që vjen për herë të parë si përfaqësuese e bashkisë Skamz. Gjithashtu u zgjodh edhe kryesia e qarkut me përfaqësues të bashkive të Tiranës, Vorës, Kavajës dhe Rogozhinës. Por kryej bashkiaku Erion Veliaj, bashkëpunimi me bashkitë fqinje do të shënojë histori suksesi në 4 vitet e ardhshme. Për mua që kam qenë i rrethuar me bashki ose si qytet me bashki, jo detyrimisht më bashkëpunuset, ka qenë realisht një kënaqësi të shikoj se si ku ka vullnet, ka një transformim. Edhe ajo që kam parë në Kamë, ajo që kam parë në Vorë, le themi që janë dy bashkit më imediate, më ka bërë ndihem shumë inkurajuar për faktin se në qarkun e ardhshëm do të kemi realisht disa histori suksesi, jo vetëm Tirana bashki, po dhe bashkitë e tjera që përbëjnë qarkun tonë. Kalimi i majtas i drejtimit të bashkive që rrethojnë Tiranën e bën kryej bashkiakun Veliaj optimist për zgjidhjen e disa çështjeve me interes të përbashkët. Po ushtrimet kanalizimet e Tiranës nuk bënin dot një ndarje të financave tyre dhe të sistemit tyre të menaxhimit kur bashkitë janë bashkëpunuese. Fakti që sot në Vorë dhe në Kamës kemi drejtues të rinj që menjëherë çështjen e ujit pishëm, që është një nga çështjet më sensitive për qytetarët tanë, e kanë vënë në vijë dhe në zgjidhje, unë besoj që është një lajm shumë i mirë. Kryebashkiaku shprehu domosdoshmërinë që qarku të marrë një rol të ri, si në aspektin ekonomik ashtu dhe në atë të ofrimit të shërbimeve për qytetarët. Veliaj propozoi që shumë prej shërbimeve të rikonceptohen dhe aty ku është e mundur të ofrohen shërbime të përbashkëta.